Ju për herë të parë keni pasë jam dhënë disa ndryshime të kodit zgjedhor, me të cilën ne si Komision Shtetëror Zgjedhor kemi qenë të obliguar që partive politike pas përfundimit të shqyrtimit publik të listës zgjedhore të jepet gjithë partive politike për vërejtjet e tyre që të cilat mundet eventualisht e kejtë. Një prej atyre ka pasur edhe dy kundërshtime të natyrave të ndryshme, një nga LSDM dhe një nga BDI, me të cilën kam pasur vërejtje se në listën zgjedhore gjinden personat të cilët janë të evidentuar në dysa komuna, në të evidentuar se jetojnë me një banes në shumë disë 50 persona, 70 persona, kështu me radhë, dhe tjetra ishte nga LSDM që kishte edhe personat të cilët veç kanë ndruar jetë apo janë të vdekur, por gjenden në listën zgjedhore edhe aty kishte mbi 1000 persona të cilat ato i kishin si vërejtje. Komisioni Shtetëror Zgjedhor i shqyrtoi të gjithë këto anomali dhe nga ajo të cilën ne konstatuam se mbi 800 persona të cilat ato i kishin shqyrtuar se janë të vdekur, konstatuam se të njëjtit nuk janë në listën zgjedhore, që ishte mirë nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor që është punuar, por ngelen edhe 202 tjerë të cilët ne nuk ishim të dhëna të sakta dhe njëkohësisht ato u kontestuan edhe me gjykatën administrative, me cilën gjykata administrative nuk konstatoi diçka tjetër dhe nga këto ngelen në listën zgjedhore, edhe pse kishte një vërejtje nga LSDM. Çfarë do bëhet? Kështu që për momentin ne nuk mund të veprojmë ndryshe dhe nuk mund të konstatuam nga ajo të cilët edhe ministria punon dhe mbretëri nuk na ndihmoi kësaj radhe që ne marrim evidencë të saktë se për këto 202 persona, prandaj këto do të ngjeni në listën zgjedhore për zgjedhjet presidenciale, të shohim tash pastaj edhe më tutje për zgjedhjet parlamentare a do të kemi ndonjë ndryshim të kësaj natyre. Është kjo ndonjë problem ose parregullsim? Po shiqoni, tash a është kjo një parregullsi, ne duhet të respektojmë ato të cilët në bazë të dokumentacionit të nevojshëm dhe në këtë moment Komisioni Shtetëror Zgjedhor nuk mund të bëjë diçka tjetër pa mos u konstatuar gjendja apo faktike e personave të cilët bëhet fjalë dhe njëkohësisht ne tash do të mundohemi që të bëjmë diçka më tepër në këtë periudhë që na ka ngelur për listën zgjedhore për zgjedhjet parlamentare, që të konstatohet edhe për këto persona të cilët veç janë me listën zgjedhore.